Nga Prishtina është vendosëm në këto moment të sërish në Mitrovicë dhe pyetja që shkon për kolegun Jul Kasapi, me sa shohë edhe nga shkrimet pas krave të tu, Jul, ndodhesh për sëri në Mitrovicën e Veriut, apo jo? Atëherë, Denisa, jemi zhvendosur në lagjen e Boshnjakëve, si shnjet Mitrovicën e Veriut. Faktikisht, jemi në dy vend numrimit votave, cilat kanë 8 qendra votimi me prafërsisht 1400 votues. Deri në këto momente procesi ka qenë i qetë dhe numri i votuesve duhet të thënë ka qenë i pakët, rreth 20 votues, por këtu kam rritur dhe ambasadori gjerman, por dhe ambasadorja franceze për të bërë pra një inspektim të procesit të votimeve në zonë. Kemi pranesh ambasadorin gjerman. Okay, sir, how's the process going on and the situation that you just saw in here? We just arrived at this morning. This is our first visit to a polling station, and you know, we just had a look, asked some questions, how it's going, how is the turnout, and on the turnout they said at this station it's higher than last time. There are a lot of missions from the European countries and other countries. You know, observing the procedure, and as I said, this is just the beginning of the first visit this morning. And we hope for a very high turnout. That's always good in a democracy. What about the anti-COVID measures? We saw that there are small places for the people to vote. That we have to see. Të vogla, le të themi, pam që qytetarët i kanë respektuar, ka patur njerëz në rand, duket se është e vështirë në fakt, por me sa pash të gjithë kanë mbajtur një maskë mbrojtëse. The same question, what's your observations about the process? Keni vëzhguar këtë qendër, sa be pash këtë qendër, këtë mëngjes për të krijuar një opinion rreth këtij procesi. Gjithçka duket mirë. Të paktën në këtë qendër votimi. What the COVID measures? Sa i takon masave për COVID? Të gjithë njerëzit mbajnë mask, është një vend shumë i vogël. Por së paku të gjithë mbajnë një mask. Shpresoj që t'jenë zgjedhje të sigurta, të paktën për shëndetin e atyre që votojnë sot. Jul, të ndihmova pak edhe me përkthimin gjatë këtij komunikimi. Ndërkohë, Jul, është vërtet një hapësirë e vogël në atë qendër, shoh edhe radhën jashtë votuesve të cilët do duhet presin. Atëherë, Denisa, faktikisht të paktën në qendrat e votimit janë ambientet vogla, janë qendrat e votimit të hapura rishtas, pasi në lagjin e Boshnjakëve kanë qenë disa godina tjera, por së fundmi janë këto qendra, por duhet them se qytetarët nuk lejojnë pra të futen gjithë në qendra votimit tila, por lejojnë një nga një, por nga ana tjetër ka dhe mjaft komisionerë brenda ambienteve tyre dhe është pak e vështirë sa i përket masave anti-Covid, media nuk lejohen të hynë brenda ambienteve aty pra ku votohet, por që të paktën jo të gjitha qendrat janë tilla, pasi ne do të vizitojmë dhe shkolla, ku të cilat janë më të mëdha, të cilat shërbejnë si vende numërimit, vende të votimit, por gjithsesi të paktën vëzhgimi, ndërkombëtarët po vinë pikërisht në këto qendra, në lagjin e Boshnjakëve, e cila duhet thënë edhe për shkak të historisë ka pasur mjaft problematika në zgjedhjet e kaluara në Kosovë, por gjithsesi të paktën tashmë me sa duket janë dhe vetë ambasadorët pra të angazhuar për procesin në Mitrovicë, ka një pranit madhe tyre, por gjithsesi edhe të forcave të policisë. Si që të gjuat dhe ambasadori gjerman, por dhe ambasadorja franceze, thanë që është vetëm fillimi, ndërkohë që procesi derim tani duket i rregullt, nuk ka pasur problematika, por është vetëm fillimi dhe do të shohim se si do të vijojë pra derim përmbyllje të tij. Jul,
Duke ju referuar zgjedhjeve të 2019-s, më kujtohet në atë ditë komunikimi me kolegen Alba Lishani, e cila ishte zhvendosur në Mitrovicë, ka patur probleme pasi serbët të paktën atë vit kanë votuar me letër njoftime serbe dhe jo me dokumentet Republikës së Kosovës. Ka patur të tillë problematik sot? Atëherë, jo, nuk ka pasur asnjë problematik tillë, pasi në këto dy qendra votimi të cilat ne jemi, mund të votojnë dhe qytetarë serbë, por dhe qytetarë të Kosovës. Deri në këto momente, të paktën edhe nga vëzhgimi I ndërkombëtarëve, nuk ka pasur asnjë problematik tillë. Procesi I votimit duhet të thënë është pak sa I ngadalë kjo edhe për shkak të masave anti-Covid, ku qytetarët, pra si sheshini, do duhet të presin radhë dhe nuk lejohen më shumë se dy votues që të hedhin pra votat e tyre dhe duhet pritet përfundimi dy votuesve për të vijuar më pas me dy persona të tjerë. Gjithsesi, ne do të mundohemi të vizitojmë dhe vende të tjera, pra vend votime të tjera, të cilat për të thënë të vërtetën janë ambientet të vogla, pra siç mund ta shihni, janë dy vend votime me 8 qendra votimi, të cilat janë në ambientet të vogla dhe ndaj dhe procesi mund të jetë paksa I ngadalt në Mitrovicën e Veriut. Mirë, faleminderit. Gjithsesi, siç mund ta shihni, edhe pak metra më tutje qëndrojnë dhe forcat e policisë për çdo lloj situate. Faleminderit Jul, do të rilidhemi her pasere me Mitrovicën për të parë të gjithë situatën atje.